arhiepiskopi Luka Vojno Jasenecki, një bari i shenjtë dhe mjek kirurg. Libër Dhurat e Manastirit, të hirshëm sagmata për vëllezrit e krishterë ortodoks të Shqipërisë. Përktheu Dimitër Prifti. Nga dishmëria e re. Fjala e Perëndis nuk lidhet me pranga. Por edhe këtu ndodhte e njëjta gjë si me predikimet e Krishtit. Ashtu si atëherë, midis atyre që ishin me dëshirë të mirë, ekzistonin edhe të paguarit, spionët të dhënët nga pushteti. Kishin urdhër të regjistronin predikimet e tij dhe të mbanin shënim çdo fjalë të tij, që kështu të gjenin shkak për ta akuzuar. Çdo fjalë dhe shprehje të tij përpiqeshin ta interpretonin ashtu si çdonin ata. Më 28 tetor 1928, sekretari par i përgjithshëm i partisë në Krime, Solovjovi, dërgoi raport të plot në Moskë. Shkruan midis të tjerash: gjithë veprimtaria fetare Lukait ka karakter të hapur antisovjetik. Sa po mbërriti në Krime, zhvilloi veprimtari të fort fetare. Haptazi dhe sistematikisht bën propagandë për kapitalizmin dhe mbjellurëtitjen kundër pushtetit sovjetik dhe udhëheqësve të tij. Mendojmë se shërbimet kompetente duhet të ndërhyjnë dhe të largojnë nga Krimea. Një raport i tillë pak vite më parë ishte i mjaftueshëm që të arrestohej dikush, të konsiderohej armik e popullit dhe me procedura të shpejta të drejtohej tek njësia e ekzekutimit. Ky ishte dhe qëllimi i Solovjovit. Por, për arsye të tolerancës relative të shtetit ndaj kishës, nuk pati pasoja për kryepiskopin. Solovjovi, shumë i fuqishëm, hapte gropën e kryepiskopit, por arriti krejtësisht të kundërtën. Në vend që të hidhte brenda kryepiskopin, ra vet ai brenda. Eksaktësisht, pas 2 vjetësh, më 27 tetor 1950, Solovjovi u dënua me vdekje dhe u ekzekutua. Patriarkut Aleks ju bë presion disa herë që ta kufizonte kryepiskopin Luka, i cili u thirr në Moskë dhe ju rekomandua të mbante predikime vetëm gjatë ditëve të mëdha dhe të mos kaloj në tema jashtëfetare. Në vitin 1950, kryepiskopi erdhi në konflikt të ri me kryetarin e komitetit shtetror, Karpovin, i cili akuzonte. Madje shkroi dhe letër e cila i drejtoi Stalinit personalisht me fjalë shumë të ashpra për kryepiskopin dhe i kërkonte që ta zbonte nga Krimea. Por kryepiskopi Luka nuk pushonte së shpjeguar i drejt fjalën e së vërtetës. Për ndjekjet, edhe pse disi të zbutura, nuk pushuan se ekzistuari. Të krishterët vuanin dhe nuk mund të mos u jepte kurajo dhe të mos i mbronte bariu i tyre. Thoshte në një predikim të tij profetik nga fundi i 10-vjeçarit të 1940-s: në qoftë se do të më pyesni se kur do të pushojnë këto përndjekje, kur do të vinë ditë më të mira për kishën tonë, do t'ju përgjigjem se këto 30 vjetë që kaluan janë më pak. Do të kalojnë disa 10-vjeçar të tjerë dhe pastaj jeta jon do të marrë ritmin e saj të rregullt. Nga libri Kryepiskopi Luka, Vojno Jasenecki, ndoqët Nga dishmëria e re. Fjala e Perëndis nuk lidhet me pranga.